Ja ku jemi bashkë sërish në pjesën e dytë tashmë të emisionit për ditën mbarë miqtë e mi, do t'ju prezantojnë vazhdim kronikën ku në fakt vetëm pas pak do të kemi mysafirët në studio në lidhje me temën që do të flasim, pra angazhimet e fëmijëve në përkurse dhe puna. Është Edra Maloku, e cila do t'ju shoqëroj në vazhdim në këtë kronikë, është një vajzë vetëm 13 vjeç, e cila vjen në shkollën në këtu në Prishtinë, në Xhemal Mustafa. Përveç saj, ajo është e angazhuar dhe në kursin e anglishtes, po ashtu në kursin e matematikës, si dhe punon në Radio Kosovë në emisionin Dyrë në Javë, pra për fëmijë kalamajt e minutave tona. Do të ndjekim këtë kronikë për të rikthyer vetëm pas pak në këtë studio me Edrën, e cila është e ftuar në këtë emision për të na treguar në detaj angazhimet e saj ditore, po ashtu do të jetë edhe psikologja Ida Trnava, e cila do të na shpjegojë anën psikologjike të cilët, pra çka ndikon tek ta fëmijë të cilët angazhohen kaq shumë. Edra Maloku, një vajzë 13 vjeç në klasën e 6, nxënëse e shkollës fillore Xhemal Mustafa këtu në Prishtinë, fillon ditët e saj si çdo moshatar. Do të ju duket e pazakont, por Edra përveç vijimit të mësimit në klasën e 6, ku kanë 16 lëndë mësimore. Gjasht, ma e vogël se shuma. Vion edhe kursin e anglishtes, ato të matematikës, si dhe punon në Radio Kosovë në emisionin e fëmijëve kalamajt e orëve tona dy herë në javë. Me shumë vullnet, ku nuk ka të ndalur me ambicjet. Qëllimi i saj për të vijuar shkollën e mesme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i vë asaj teksin e veçantë të bëhet e zonja e vetes. Në një moshë kaq të re, është vërtet për të lakmuar ambicja e saj. Një nga dëshirat e mëdha është të eksplorojë botën në cilën për të është vetëm fillimi. Dëshira e saj për të mos u ndalur duke mësuar gjithçka, i dha mundësinë të fillojë punë në Radio Kosovë. Para një viti e gjysëm, në një emision ku shoqëron dy herë në javë, prej orës 6 deri në orën 7, bashkëmoshatarët në mbar Kosovën. Përshëndetje të dashur dëgjues. Po disni vajtë emisionin ton. Sot ne kemi përgatitur shumë çka për ju, gjëra të reja dhe tema shumë interesante. Emisionet të cilin unë e udhëhet quhet Kalamajt e minutave tona. Ky emision realizohet prej orës 6 të mbrëmjes deri në orën 7, por zakonisht ky emision mund që nga një herë me raste të përfundojë edhe më herët. Në fillim kam qenë 3 javë në javë, kam qenë ditën e hënë, të ejtën dhe të premten, por tani për shkak të disa emisioneve të reja që kanë ardhur, janë vetëm të ejtën dhe të premten nga një orë. E po, unë këtë punë e shoh më shumë si një lloj relaksi pas të gjitha përshkrushtimeve në kursin e matematikës, kursin e anglishtes, por edhe në shkollë. Të gjitha obligimet dhe detyra që kam këtu gjatë orës 6 dhe 7, mund të relaksom dhe mund të largoj stresin të cilin do ta kem për ditën e vjen. Se sa e përkushtuar është në këtë profesion ku Edra ndihet e plotësuar, e tregon edhe redaktorja e saj, Fatmire Ramani, e cila i përkufizon këta fëmijë si gjenerata e teknologjisë. Edra është, për mësë me thonë, fëmija ma i ri që ka ardhë në programin për fëmi. Është një ndërvajzat shumë e qiltër, shumë e dashtur, kreative, vjene përgatitur gjithmonë. Është me një kuptim, është përshtat shumë shpejt me ambientin ku punojmë, është e shoqërueshme dhe se cilën herë vjen e papritueshme, mase kjo edhe e bën më të pasur edhe emisionin kur nuk pritojnë me ardhë dhe me bisedu. Se emisioni është kreativ mbi të gjitha, ka gjithmonë një mesazh në fund, jënë të hapur, shkon live, është 5 ditë pune,
kjo është knarësi, punash me një gjenerat si që janë në këta fëmi. Unë në emisionin për fëmi në Radio Kosovë kam startu në vitin 2005, për afërsisht nuk ka ndo një ndryshim me tekstin e veçan tek teknologjia. Këta jënë ma shumë tash fëmi teknologjik, ta qujmë me një farforme, se jënë ma të informum, kuptimin që marrin informacione pak ma të gatshme. E ata nuk i kishin ndoshta këto. Për ndryshe, fëmi të jënë bota ma e qiltër e mundshme e njerëzimit, kështë që shumë knaqësi me punu me ta. Kjo ishte një ditë ku shihet një vajzë kaq e re me angazhime kaq të mëdha, nga ku ajo nuk do të ndalet. Unë jam e mësafirët në studio, jam e Edra Maloku, nëzënëse e shkollës fillore Gjemal Mustafa. Edra, mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se gjeta. Jam pashtu me psikologen Ida Dërnava, mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Kënaqësi që kam në studio dhe që aq më tepër do të flasim pra në lidhje me një temë që ka të bëjë shumë me fëmijët, me prindrit, po ashtu. Mirë po që zë një vend shumë të rëndësishëm edhe psikologu besoj në këtë pjesë. Janë angazhime të shumta që ndoshta prindrit, duke dashur më të mirën për fëmijët, i angazhojnë ata në përkurse kaq të vegjël, kaq herët. Edra është 12 vjeç, siç e pam edhe në kronikën në paraprake, shkon në shkollë, është në klasën e 6, po ashtu një herë vjen kursin e anglishtes, ato të matematikës, por është pjesë edhe punon një herë, sepse është pjesë e Radio Kosovës në një emision të saj, dy herë në javë në kalamajt e minutave tona, apo jo, kështu titullohet emisioni. Edra, në çfarë ore zgjohesh ti nga gjumi? E po, unë zgjohem nga gjumi në orën 6:45 minuta, për arsye sepse shkolla nuk është se kam larg dhe mësimi fillon në orën 7:30 minuta. Dhe për këtë arsye nuk është nevojshme të zgjohem më herët, patmirësisht. Po, shumë e këndshme kjo, mirë po, mësimi fillon në orën 7:30. Po. Zakonisht në ditë sa lënd ke? Zakonisht gjatë një ditë mësimore kam 6 lënd, por ndodh nga njerë që kam edhe 5. Po, gjithsej keni 16 lënd në klasën e 6, apo jo? Po. Gjithsej janë 16 lënd. Përveçtirë është dita jota është angazhuar, je 3 njapë në anglisht, 2 njapë në matematik, po ashtu si që thash dhe njerje pjesë e Radio Kosovës, pra edhe punon. Të gjitha këto angazhime, si a del të përmëndosh, duke theksuar, sepse ke qënë edhe në kurs të artit. Je marrë dhe me basketbol, dhe më thënë ke pasur nga kesa akoma të tjera më të shumëta, të cilat në jështë dashur ti ndërpresha, apo jo, edhe kursin e artit, po ashtu dhe basketbolin. Po, por nuk është aqë vështirë t'ja dalë me të gjitha, sepse mësimi në shkollë për momentin më shkon shumë mirë dhe me të gjitha angazhime që kam në kurset të tjera, si do mos edhe në radio. Por, unë të gjitha këto kursi ma e një loj relaksimi, sepse gjatë këture kurset jo vetëm që mësoj, por edhe nga një herë, si të them, që eshin nga njerë dhe është një mënyrë relaksi dhe për të e që mendje nga tesit e ndryshme mësimit dhe obligimet që kemi në shkollë. Pa dyshim që po, Edra shumë shkat nga goja, apo jo, Ida, është vërtet një gjenerat ndryshe nga gjeneratat e kaluara, janë shumë të angazhuar, janë pjesë e teknologji, sepse janë informacionet e shumë të që marin në përmjet rrjeteve të ndryshme sociale, krasuar ndoshta me gjeneratat tona, apo jo. Mirë po, në anë psikologike, si shpjegohet një ngarkesë, një ngarkesë e tilë, pra që ndoshta thënë mund t'jetë gabim ose jo? Fatkeqësia që ndronë që të thotë fëmijët të moshave të vetë të vogla kanë impenime shumë të mëdha, duke mos ju referuar zhvillimit të tyre. Dihet që se cili impenim, se cila detyrë duhet shkoj krahas zhvillimit moshor edhe mentor të fëmijës. Kjo të na, të thotë, anashkalohet shumë, për shkak se në pamundësi të arritjes në vlerësimi psikologjik, prind të thotë vazhdimisht mundohen fëmijët të angazhojnë në kurse të ndryshme. Shumicën e rasteve këto merren si angazhime sekondare, shkollore, për shkak se fëmijët nuk arrin me pas një performancë të kënaqshme në lëndë të caktuar. Mirë po edhe një diçka që është shumë e shpeshtër se mësimdhënësit
Në një formë, fëmijët i detyrojnë të jenë pjesë e këtyre kurseve. Pa. Kjo është, do thotë, më shqetësuese se sa, do thotë, dëshira apo hiperambicioziteti i prindve që fëmijët shkëlqejnë. Mm-hmm. Mirë po, ku gabojnë prindrit në gjithë këtë angazhim? Duke kërkuar atë më të mirën tek fëmijët e tyre, mirë po që ndoshta shumë herët, duke folur po ashtu edhe për fëmijët që janë në klasë të parë, sepse kam dëgjuar shumë raste që në klasë të parë i dërgojnë për kurse të ndryshme të gjuhëve tuaj ose të lëndëve për kafe. Po. Prindrimi është proces bukuri vështirë dhe jo secili prej neve ka mundësinë me zhvillu ose me kryj prindrimin në formën më të mirë të mundshme. Do të mundohet me dhënë maksimum momin, mirë po ka momente kur na veçbojmë gabime për shkak se na mundohemi që fëmijët tanë të jenë të shkëlqyeshëm, të jenë më të mirë, të arrijnë më shumë se na, thotë dhe vazhdimisht përdorim fëmijën ton për me përmbush ambicjet tona të cilat nuk kemi arritë me përmbush në moshën e edrës ose në moshat më të vogla apo në moshat më të madhe deri në momentin kur fëmia thotë arrin pjekurinë dhe thotë stop se do të thotë tash unë jam vetja jam dhe arritjet e mia akademike ose profesionale do t'i përmbush sipas kërkesave dhe nevojave të mia. Do thotë na përdorim fëmin ton për me arrit me përmbush ambicjet tona ose dëshirat tona të cilat nuk i kem realizuar në fëmirin ton. Ndoshta nga edhe harrojmë që loja ka një impakt bukur të rëndësishëm, të thotë në të impaktet ma të rëndësishme, loja ka në zhvillimin e fëmijës, të thotë në zhvillimin e kreativitetit, imaginatës, socializimit edhe të thotë segmenteve tjera që janë më të rëndësishme se sa sfera akademike. Unë këtu do ndalesh, sepse janë fëmijët ndoshta të klasave të para që shkëputen më njëherë nga lodrat dhe janë më njëherë përpara librave, përpara një bote komplet tjetër, jo shumë të njohur për ta. Edhe besoj që edhe kjo ndikon në agresivitetin, në shprehje të ndryshme, të paknajsive të tyre, sepse jo gjithë fëmijët kanë njësoj. Edra, luan me lodra ti? Jo, nuk luaj më me lodra, por... Ku ke qenë më e vogël? Do të thonë, po. Në basi ke filluar klasën e parë. Po, luaja, kisha ku për të luatër, sepse unë nuk kam filluar angazhimet, prindrit nuk kanë pasur dëshirë që të më angazhojnë, deri në klasën, do të 2 ose 3, kam filluar kursin anglishtës, a i ka qenë obligimi imi vetëm, deri në klasën e 5, kur kam filluar kurset e tjera, por kam pasur ko edhe për lodra edhe për loj, kështu që nuk kam qenë aqe angazhuar sa jam tani. Sa je tani. Gjithsesi, edhe klasa e 2 do thosha për mendimin tim, është goxha herët për ti vënë ndoshta një kusht fëmijës për të përvazhduar një gjuhë huaj, qoftë anglisht ose ndonjë gjuhë tjetër, pa marr parasysh. Sa i përket mësimit gjuhëve, do thotë shumë studime tregojnë që fëmijët që rriten me një të më thonë dy gjuhësi ose bilingualitet, kjo ka një efekt ose një impakt bukur të rëndësishëm në zhvillimin intelektual të fëmijës. Mirë po, jo tjetë primare ose tjetë dëshirë e prindit ajo. Përshkak se nëse fëmijo nuk ka maturitet sistemit nërvor, ajo nuk ka me pas mundësi me zhvillu atë gjuhë cila prind kanë dëshirë me ndjek atë kurs, po sigurisht që po. Gjithmonë në konsult me një pediatër ose psikolog të fëmijët, të shifet nevoja e fëmijët për arritje akademike, jo nevoja e prindit për arritje të fëmijës. Gjithmonë duhet ti vjetë shumë theksi veçantë edhe kujdes në këtë segment. Kur ti si prind dëshiron që fëmijë të jetë pjesë e një kursi ose një aktiviteti, atëherë duhet merret edhe mendimi i një profesionisti, që a është i gatshëm ai fëmijë të zhvillojë atë kurs apo jo, sepse këto janë individuale. Do të na mujë me fol për gjeneralë, se po, sigurisht po, këto janë individuale dhe nevojat dhe përmbushjet për edrën edhe për një bashkëmoshatar të edrës, këto ndryshojnë, domethënë kanë divergjenca bukur ndva. Sa i takon moshës që duhet filluar realisht të merret një fëmijë, thon kushtimisht pra me aktivitete të ndryshme, qofshin fizike, qofshin kurse të ndryshme, mirë po pse jo edhe në një rast të punës si rasti i edrës. Cila është mosha adekuate? Nëse referohemi studimeve të shumta, atëherë aktivitetet fizike dihet që duhet të jenë pjesë e jetës së një fëmijë ose jetës së një individi prej moshave të hershme, do të fillojë prej moshës 6,
8 vjet, mirë po sa i përket aktiviteteve të punës, atëherë për mua, do të thotë unë mendoj që duhet prej momentit kur fëmiu fillon të hyjë në pubertet, në fazë tjetër, për shkak se ndryshimet organike, fizike dhe psikologjike janë bukur të mëdha, do të thotë në këtë fazë. Edhe për me zhvendos pak vëmendjen prej ndryshimeve të fëmijës, atëherë duhet ketë aktivitete shtesë, e jo do të thotë prej moshës të hershme të fillohet me aktivitete dhe kur fëmia fillon adoleshencën, ato do të thotë nuk janë më atraktive për fëmijën, po duhet të ruhet edhe një monedhë dhe një kartë kur fëmia të arrin moshën adoleshencë dhe të përdoret ajo kartë ajo dëshirë e fëmisë për me pas dhe të fëmijo dëshirë dhe vullnet dhe motiv për me vazhdu të tutje. Për shkak se nëse aja arrin me u përmbush më shumë të hershpe, atër motiviti të tjetë shumë i oltë për arritje tjera. Si mund të manifestojme, si mund të vëmërej që fëmijë pra që janë realisht të ngarkuar me kurse pra dhe me angazhimet e shkollës që realisht krasuar me gjeneratën tonë kanë shumë ndryshim, sistemi arsimit kanë ndryshuar thëmë totalisht, si mund manifestohen, pra, këta fëmi, si e shprehin paknajsin, lodhin, strese? Po, paknajsia të fëmi zakonisht shprehet me agresivitet. Do të të është simptoma parë, apo elementi parë që në takojmë të një fëmi që është i mbi ngarkun, është agresiviteti, apo protesta që ajë të regon karshi shkollës. Karshi dhe tyrave të shkollës. Do të të një fëmi i cili është i te i angazhum, dhe të ajtë momentin kër ati i pët një detyr, ajtë do të thënë do të mundohet të gjej format të tjera, ose mekanizmë, do të përdur mekanizmë atjerë për me u largu prej detyrës e cila është parashtru para ti. E para, e dyta, këta fëmi mujnë me manifestu, dhe më thonë, ngarkesën edhe me problemet të shqyrjes. Shumisën e rasteve, takojmë fëmi që kanë obezitet, për shkak se aktivitetet e shumëta akademike të cilat kërkojnë jo aktivitet fizik, ata i bojnë të thotë me konsumu ushqim në mënyrë të parregullt, edhe gjumin e ka në mënyrë të parregullt, aktiviteti fizik është i oltë, atëherë shkaktuat edhe do thotë obeziteti apo problemet të ndryshme të ushqyrjes. Këto janë disa elementet të cilat na i takojmë tek fëmijët, mirë po është edhe një problem që anashkalohet shumë, në kohën e fundit, në vitet e fundit, depresionit e këfmit takot shumë shpesh. Mirë po manifestimi problemeve të depresionit e këfmit nuk është i njajtë si tek të rriturit. Kjo ka një divergjens bukurt madhe, një dalim bukurt madhe. Që e takot në klinik si shpesh. Si mund të relaksojnë të fëmi? Edra, edhe në kronik më thej që punën që ke në radio, më shumë e ke për relax. Êshtë nga ora 6 deri në orën 7, është 2 herë një javë, është emision për fëmi normal. Pa dyshim që do tjetë për fëmi, është pjesë e gjeneratës që ti për cjell, mirë po, ti thej që këtë punë e bëj për relax. Apo jo? Êshtë punë relaxuese kjo për ty? Po, nuk është vetëm që është punë relaksuese, por tema që kemi në radio, zakonisht janë shumë relaksuese dhe nga bëjnë të mendojmë për gjëra shumë interesante, si për shembull qëfar do bëmi në të ardhmen, kur kemi tëftuar në emision, zakonisht jemi shumë të gëzuar dhe me ambicje shumë të më dha, se qëfar do të pyesim, është një loj relaks, një loj pune, një loj angazhimi, por nuk është diçka e cila do të thoja është e vështirë për të bërë, është diçka shumë e lehtë dhe një punë relaksuese. Pa dyshim që po, por është vërtet relaks, do të nga të regohi, zonja Tërnava? E dra të të shef si një detyr ose një angazhimi cile sjellë përfitime të mëdha emocionale dhe sociale. Do të thamë na dëshirat edhe kërkesat, nevojat janë individuale. Mirë po në këtë mosh të kesh një detyr në mënyrë të vazhdueshme, do të kjo pak... Sepse edra është një vit e gjysma, apo jo? Në mënyrë të vazhdueshme kam frikë që kjo do të mundet në një të ardhme ose nevoja për me u largu prej punës do tjetë dhe shumë arë se sa të bashkë moshatarë, të saj që fillojnë punën një mosh pak ma të shtime. Gjithmonë duhet me ndojmë që këto investime të këfmit që realizohen prej familjes, prej rrethit social, prej prindve, të shifen hap pas hapi edhe mos mundohemi të induktojmë dëshira tona tek
fëmijët. Do më mos kemi ne ata që vazhdimisht ju kërkojmë, ndoshta jo të gjithë, pra siç e tham, janë njësoj, jo të gjithë mos i nxënërat pa kanë të barabartë me bashkëmoshatarët e tjerë, dikush është më i zgjuar, dikush më pak, dikush është më dembel, sepse fëmijët janë të gjithë të zgjuar, por varet shumë nga personaliteti, nga karakteri. Sigurisht. Tekst veçantë apo transition kisha vënë të thotë në sistemin e arsimit. Na e dim që në gjithë botën e mbar kurset akademike jashtë shkollore nuk planifikohen. Do të thotë shtetet ballkanike kanë një trend të kurseve akademike jashtë institucioneve shkollore, të cilat në përgjithësi janë kurse të pa akredituara, të pa mbikëqyrur, në kurset e ETA sepse nuk na lën të xhironim. Do thotë janë kurse të pa akredituara, kurse të pa mbikëqyrur, do thotë ato kurrikula, ato problematika të cilat shqyrtohen, ne nuk e dim sa janë të kapshme për fëmijët, do thotë duke ditë që librat shkollor janë të mbingarkuar me tematika të cilat për moshën e fëmijëve në shumicën raste janë edhe të pakuptueshme. Unë mbaj mend një rast kur një fëmijë me një problem detyr, do thotë matematikore, erdhe në fund të detyrës është dashme u gjetë ngjyra e Ariut, që detyra ka qenë komplet matematik, mirë po është dashme u përdor edhe logjika e fëmijët që tregon, do thotë sa fëmiju është inteligent, mirë po forma e parashtrimit të problemit ka qenë forme gabume, për shkak se duke u mundu me dhanë matë mirën, në disa raste edhe po qalojmë, po bojmë gabime të cilat nështa po shpresoj që koha ka mëna i fale, jo mëna u hak marë. Shpresoj edhe unë shumë, sepse gati mbritëm në minutat e fundit, do të përmbyllim këtë me një mesaj nga Edra, po ashtu edhe nga ju. Edra, që ka kjo për të shtuar për fund për gjithë bashkëmoshatarët e tuaj? Unë do atë shtoja se nëse ke ndonjë gjë që të pëlqen ose ndonjë një ngeci në një lëndë, çfarë do lloj lëndë, nuk është me rëndësi, nuk është turp që të vijosh ndonjë kurs. Ai vetëm do të ndihmoj dhe do të ndihesh edhe më i lirë në shkollë para arsimtarit ose mësueses, nëse më e vogël ose më i vogël se unë. Nuk është turp të vazhdosh ndonjë angazhim dhe do të thoja që duhet të provojmë gjëra të reja që të dim se a na pëlqen apo jo. Shumë ambicios, generata e reja, po jo. Po, porosia ime është për prendrit kryesisht, t'i lejojmë fëmijë të rriten si fëmijë, edhe mos të mundohemi të... Të rrisin para kohë. Po, kjo është porosia ime. Faleminderit shumë, me këtë mesazh kaq të këndshëm, ne po mbyllim këtë pjesën e mysafirit në studio. Ishte kënaqësi që ju pata dhe ju uroj vërtet shumë suksese ty Edra në shkollë dhe në të gjitha angazhimet që ke, po ashtu edhe ju Sonja Tërnava në obligimet tuaja.